2 minuta për personazhin Silvinë. Çka ke? Kur thua ti ka një staf teknik, imagjinoj mbrapa sikur aty është Gjeri Lineker, kupton, është po bie fali. Levi Lësh. Stopi çik, stop. Tani ti themi çik. Sali. Ço staf teknik fali. Një më Zabaleta një herë. Një minutë. Jo, jo, jo. Ta që përsjellim. 1 minutë. Po kalimin e pokave. Po vazhdoj. Shiko. Manush. Po vazhdoj argumentin. Gjithë bota ka një bërthall. Trajnerës që japin informacione se Silvinho skart me Durrë. Po Manush, po vazhdoj argumentin e Redit. Ke marr një trajner të ri. Po. I cili ka marrë 2 zvanca të rinj dhe e përball direkt me kundërshtarin me kokën e grupit në ndeshjen decisive. Ore shorti se zgjon me shorti. 1 minutë. Po jo man llogarit i bën ti si bën shorti. Shorti atë pun dije kur do hidhe shorti. Ne nuk dinim kur do sillej trajneri, po kur do hidhe shorti e dinte gjithë dhunjaja. Tani, nëse ti trajnerin e çon direkt me kokën e grupit në ndeshjet parë me të paktën 5 lojtarë formacionit që i ka të dëmtuar dhe një pjesë tjetër që nuk i ka në formë në vet, atëherë ai nuk mund të ankohet dot i shkretit se është pasi ndeshje miqësore. Se është në direkt në kokën e grupit. 1 minutë. Ka mundësi të rish para fakti ky. Edhe kronikën, edhe 1 minutë, edhe kronikën po. I vjet në rezultat pozitiv ke bërë me Belgjikën. Po. Me, më fal, me Kosovë bërë me Polonia Belgjikën një grup. Për eliminatorët e vitit 86 në Meksik, pra shekullin e kaluar. E kupton kur e bën rezultatin? Dhe e pesë ishte aty ishte bardhëzi dhe edhe skena. Pra, që nga ajo koti nuk e bër dot rezultat pozitiv me ta, edhe kur ke qenë më i plot, jo në të situatë. Tani, pyetje për Silvinho. Për mua, nëse do futet në fush Zabaleta në krah, se të dyja mbrojtës, edhe Silvinho në krahun tjetër, unë besoj që ata janë më në formë se ata që kemi grumbulluar ne. Por, në formë se Balliu dhe Hysi. Ne na ka zënë halli. Ne e Hysën nuk e lëmë aty njëra ylli, ne e shëntisim Hysën. Ne luajmë me 3, ne luajmë me 3. O ylli, ne luajmë me 3 dhe nuk e lëmë Hysën. Ne i nxjerrim të dy Alf. Po në këtë situatë, përveç dëshirës që ne kemi që të bëjmë rezultat dhe unë dëshiroj të bëjmë rezultat, kemi marrë në një gjendje të tillë, kemi marrë mbajmën një herë Portugalisë i barazim 0-0 atje ku se më nota askush dhe kemi marrë i barazim 0-0. Në një herë ka dhe mrekullira, inshallah janë ata në ditë keqe dhe ne na ndihmonë çik me fat që të marrim rezultat pozitiv. Por të ta çosh trajnerin e ri në ndeshjen e parë direkt me kokën e grupit pa i lënë asnjë mundësi aty të përgatisë skuadrën, me të vërtetë është një situatë as pak e favorshme për të. Çka kemi pozitive në këtë situatë se e duat pas makfeçit që ka të fritat. Para për të vendosur peshore, kemi përballë Polonin me eksperiencën e 9 pjesëmarrjes botërore, vendi 22 në renditjen e FIFA-s, 262 milion euro vlera e lojtarëve të grumbulluar në këtë ndeshje, përballë Shqipërisë, vendi 66, 62 milion euro vlera në Mercato.